kanë lënë punën dhe presin në radhë edhe me ditë. Duan të shlyejnë detyrimet ndaj operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike apo të denoncojnë abuzimet, në një kohë kur 33 persona u arrestuan gjatë aksionit. Qindra qytetarë të mbetur pa energji elektrike për javë është dyndë në sportelet e kujdesit ndaj klientit në Durrës. Ne vim me pagu, ne kemi lënë ditën e punës. Ka marrë për të bërë atë borgjin e detyrimit të kamatës, një 10 ditë të rishë dhe akoma presim radhë këtu. Kom 2 orë, kom qenë në të shtunën prapë, ne kom ditë dherë në orë 1, prapë së mëra punë. Të tjerë ankohen për abuzime ndaj punojnësve të OSHE-s dhe përfatuar ata forfe si pasoj e mungesës së sahatëve. Unë kam paguajt me në libres, e gjenë këto që është e paguar në libres, për nuk e gjenë kompjutur. E thonë ashtë i verifikoj gjera këtaren, të konfirmoj e këtaren që i ka paguar. Kam arë nga Italia, kam bujë i sahat, qive, dy kontrata i sahat. Tu në muajnë të torë, se kemi presion që. Në muajnë të torë, 2014, është këtu fatura, 11.070 lekë. E pagohëm më datë 10, ja ku e në faturat. E pagohëm më gjatë 11. Jo, thotë, se ke paguar, thotë, pa që përnë. Këtu, ne 2011, nuk kam detyrim të bitor, më ka futur 11.200 lekë, kam atë kotë. Sepse radhët këtu në Durrës vazhdojnë prej shumë ditësh, sportelet nuk janë shtuar. Po, dje sot do ikë për Itali, o nuk do merë me burokracitë e këtyre këtu. Sigurisht duan shumë sportelet, s'ka kuptim nga 300 radhët për të pagu paret, ti është vënd të ujë, ku ta gjenja do të vishë të pagush paret, e pagu edhe në për kioska i pagu. Në drejtorinë rajonale të OSHE-s në Durrës, mësojmë se vlera totale e debisë është aktualisht 1.7 miliard lek, nga 1.8 miliard që ka qenë disa muaj më parë. Janë lidhur 827 akt marrëveshje, 571 prej të cilave nga abonent familjarë.